Para ta nëse në Basriu, kërë pa të ndëgju një fjalë të Haxhaxh ibn Jusuf dhe Kafiu, që përshkuat një sëri zullumqari madhë, beja sa i dite Hasan el Basriu më s'ka folë, tha unë mendoj se Haxhaxhi është falë të Allah, ja ka falë Allah, a dini pse, tha për një fjalë që e kam ndëgju prej Haxhaxhi, në fund jetës Haxhaxhi thëki, ja Arab, o Zot, fale Haxhaxhin se ti e ke faljen e madhë, e ke rahmetin e madhë se kejt njerëzit pëdhojnë, Allah s'ja falë Haxhaxhit. Ja Haxhaxhi shpi lutët Allah, kejt për të përzien për në tua. O Zot falëm, rahmetin e madhë e kejt ti, tha për adam falë Haxhaxhit, tha se kejt njerëzit pëdhojnë, Allah nuk ja falë Haxhaxhit. Tha se në Basriu pasha Allah, tha kam frikë me folë mo për Haxhaxhin, se kjo fjallë, nëse ka arrit tek Allahu dhe është ngrit, Allahu e ka falë Haxhaxhin.